50 orë 1492, eksploratori italian Christopher Colombi u bë Europian i parë që arriti të shkelë në ishullin e Hispanola në Amerikën e Largët. 50 orë 1815, Amerikë e Jugut u bë në Brazil themelimi i qytetit Maceios, i cili sot ka një popullsi rreth 900.000 banor. 50 orë 1893, Shtetet e Bashkuara të Amerikës u prezantua për herë të parë për publikun një makinë e cila punonte tërësisht me elektricitet nga shpiksi i njohur Thomas Edison. 50 orë 1932, fizikanti i njohur gjerman Albert Einstein arriti të fitoj vizën e udhëtimit për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. 50 orë 1941, Lufta e dytë botërore, Mbretëria e Bashkuar u shpall luftë shteteve të Finlandës, Hungarisë dhe Rumanisë. 50 orë 1944, Lufta e dytë botërore, gjatë luftimeve forcat ushtarake të Aleatëve arrinë të pushtojnë qytetin e Ravenas në Itali. 50 orë 1945, Shtetet e Bashkuara, skuadra e forcave amerikane aerore Flight 19, gjatë një fluturimi rutinë stërvitor, humbet kontaktet me kullën e kontrollit dhe bie në trekëndshin e Bermudës. Kjo njihet si një ndër tragjeditë më të mëdha dhe më misterioze të historisë së aviacionit botëror. 50 orë 1955, Shtetet e Bashkuara, aktivistët e të drejtave civile Edgar Daniel Nixon dhe Rosa Parks udhëheqën protestën për bojkotin e transportit publik, ky bojkot që njihet me emrin Montgomery Bus Boycott. 50 orë 1974, rrjeti televiziv britanik BBC transmetoi episodin e fundit të serialit televiziv Monpiton Flying Circus. 50 orë 1978, Bashkimi Sovjetik arrin të nënshkruaj traktatin e miqësisë me qeverinë komuniste të Afganistanit. 50 orë 1989, treni ekspres TGV Atlantic arrin të vendos një rekord të ri botëror duke arritur shpejtësinë maksimale prej 482.4 km në orë. 50 orë 2013, Afrika e Jugut, nda nga jeta në qytetin e Johannesburgut në moshën 95 vjeçare Nelson Mandela, një nga figurat më të rëndësishme afrikano-jugore. 50 orë 1901, Shtetet e Bashkuara, ka lindur në zonën e Chicago, Illinois, Walter Elias, krijuesi Walt Disney dhe i shumë figurave të filmave vizatimor.